Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka dhënë ditën e sotme një deklaratë mbi projektin e portit që synon të shndërrojë atë në turistik. Një mashtrim e ka cilësuar krye demokrati Dursak të projekt, i cili u prezantua në kulmin e fushatës zgjedhore. Mbasi e vollën, shkataruan në përkëmbën dhe shpërfillën këtë qytet për 8 vite, në kulmin e fushatës zgjedhore, Rama erdhi në Durrës dhe foli për zhvendosjen e portit aktual dhe për ndërtimin e një porti të ri turistik. Unë doja t'i shpjegoja qytetarëve të qytetit tim çfarë halli kishte. Pse u detyrua të mashtronte Edi Rama për portin e ri turistik dhe pse është një mashtrim? Unë mendoj që Rama u detyrua të mashtronte sepse gjatë kësaj fushate zgjedhore ne kemi parë që Rama dhe numrat e tij në listë nuk shkojnë dot në lagjet e qytetit. Nuk shkojnë dot sepse nuk përballen as me pyetjen më të thjeshtë të mundshme. Çfarë kanë bërë në këto 8 vite? Përgjigja është po kaq e thjeshtë. E kanë vjedhur dhe e kanë shfrytzuar këtë qytet. Pse mashtroi Edi Rama me portin e ri turistik? Të gjithë ekspertët e detarisë shpjegojnë e bëjnë të qartë se të bëhen investime të tilla kaq strategjike, ndërhyrje të tilla kaq mallore, duhen studime që shkojnë deri në 5 vite, studime të parametrave teknik, studime që studiojnë thellësinë, studime që studiojnë rrymat ajrore, studime që studiojnë rrymat ujore dhe nuk kemi një studim. Pra as kërkush nuk e di dhe nuk është në gjendje të thotë hapësira në Port Romane e përballon dot ka kapacitete për të bërë një ndërhyrje për të zhvendosur një port kaq të madh të interesit strategjik. Dhe e dyta, nuk kemi studim as për portin e ri turistik. Për portin e ri turistik kemi vetëm dy foto. Një foto reale nga darka e Nustretit, ku ishin bashkë qeveritarë dhe oligark, dhe një foto në 3D të portit e ri turistik. Sepse e vërteta është që edhe kjo është historia e këtyre 8 viteve. Investimet në 3D kanë qenë investimet që kanë përfituar qytetarët dhe investimet ndërhyrjet reale kanë qenë ato që kanë përfituar qeveritarët. Unë do të thoja që Partia Demokratike nuk është kundër investimeve strategjike. Ne jemi vetëm kundër mashtrimeve strategjike dhe ky më i fundit i Edi Ramës ishte mashtrimi i ri strategjik.